Edi Rama ka urdhëruar deputetët e tij të mblidhen në Komisionin e Ligjeve për të shkelur ligjin dhe kushtetutën dhe për të rrëzuar dekretet e presidentit. Asnjë komision i kuvendit nuk mund të shqyrtojë asnjë çështje që nuk është miratuar më parë në kalendarin e punimeve dhe në programin e punës në seancë plenare.